Pas çështjes së Olta Gjaçkës, Këshilli i Mandateve, Rregullores dhe Imunitetit u mbledh sërish për të shqyrtuar kërkesën e dytë të opozitës për mandatin e deputetit tjetër socialist Vullnet Sinaj. Ishte kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi që kërkoi dërgimin e mandatit të Vullnet Sinajt në gjykatën kushtetuese, pasi sipas tij, nëpërmjet kompanive të tij të supermarketeve, ka përfituar 36 milion lekë të vjetra nga buxheti i shtetit. Nga kryzimi i të dhënave të lexuara më sipër, rezulton që gjatë periudhës që zoti Sinaj ushtron mandatin e deputetit, ka përfituar nëpërmjet 9 kompanive të tij të ardhura nga buxheti i shtetit në një shumë totale prej rreth 37 milion lekë, në kundërshtim me ndalimin e parashikuar në nenin 70.3 e kushtetutës, ku theksohet se deputetët nuk mund të kryen asnjë veprimtari fitimprurse që buron nga pasuria e shtetit ose e pushtetit vendor dhe as të fitojnë pasuri të tyre. I pranishëm vetë në këshill ishte deputeti Sinaj, i cili mohoi të ketë përfituar para nga buxheti, ndërsa i kujtoi opozitës se është donator, madje edhe rrogën e ka dhuruar për njerëzit në nevojë. Nga e gjithë kjo farse e madhe që është mbarsur 36 milionë 700 mijë lekë, është një gjë qesharake e jashtëzakonshme. Kur nga informacioni që më ka ardhur nga personi i besueshëm, 32 milionë nga këto janë rimbursime të tatim fitimit dhe të TVSH-s nga disa biznese të mbyllura. Sa dhe rrogën time të deputetit nuk më ka shkuar që ta merja për veten time, por e kam bërë donacion për njerëzit në nevojë. Po më vin keq për zotin Bardhi që është lodhur kaq shumë për të marrë këto informacione nga thesari. Si nuk e gjete zoti Bardhi 100 milion lekë të mia të dhuruara në buxhetin e shtetit? 100 milion lekë të mia të dhënë nga llogaria ime personale për buxhetin e shtetit në situatën e tërmetit në Shqipëri. Si nuk e gjete këtë shifër? Majoranca socialiste nga ana tjetër i doli në mbrojtje Sinajt, duke i kërkuar opozitës të sjellë dokumentet dhe jo faturat se sa ka përfituar deputeti nga buxheti. Qose ajo shumë ka dalë nga mbledhja gjithë shumave që keni në fatura, atëherë ky nuk është përfitimi. Kjo është xhiroja. Unë dua të di sa ka përfituar zoti Sinaj nga të gjithë këto transaksione që janë bërë. Me kërkesë të Sinajt, mbledhja u shty dhe do të ketë rimbledhje sërish brenda 18 shtatorit për të shqyrtuar nëse do të dërgohet apo jo në gjykatën kushtetuese mandati i deputetit Vullnet Sinaj. Në një rast të ngjashëm për Olta Gjaçkën, pasi mbi një vit e gjysëm u ra dakord që mandati i saj të lihet në dorë kushtetueses për investimin strategjik të bashkëshortit të saj në Gjilek të Himarës, edhe pse kjo do të vendoset në seancën plenare të 12 shtatorit.